është e dashuruar me Mevlanin. Wow, Antonela e konfirmon me gojën e saj. Antonela Berisha sigurisht që njeh një ndër femrat më seksi dhe më të bukura të Shqipërisë, e njohur së fundmi në programin e dashurisë. Antonela ka bërë buj sigurisht me. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Marrëdhënien dhe dashurinë që pati kundrejt Mevlanit. Edhe pse luftoi për muaj të tërë për dashurinë e tij, Antonela doli e vetme nga programi pa të në krah, por ajo deklaron se ende është e dashuruar me Mevlanin.